Një burr i vetmuar eci nëpër qytet natën, duke u kthyer në shtëpi nga një bar lokal. Ai pengoi shpesh gjatë rrugës sepse ishte dukshëm i prekur nga alkooli që kishte konsumuar. Megjithatë, ai nuk u kushtoi vëmendje rrugës së tij, pasi qyteti ishte i njohur për të dhe këmbët e tij do ta çonin në shtëpi. I humbur në mendimet e tij, ai mendoi me zë të lartë. Pse është jeta ime kështu? Unë jam vetëm 27 vjeç. Por fëmijët e miqve të mi tashmë po ndjekin shkolla. Dhe marrëdhëniet me të dashurat duket se nuk më ecin, duke mos zgjatur më shumë se një muaj. A jam shumë i ashpër? Pyeti ai. Jo, nuk jam i pasjellshëm. Edhe pse ndoshta një mashkull duhet të ketë një farë sigurie. Në jetën e tij, e vetmja fushë ku ai gjeti pak sukses ishte biznesi. Megjithëse ishte larg të qenit shumë i pasur, por ai kishte mjaft para për të shijuar një jetë komode. Pa pritur, ai u ndal, duke shtrënguar kokën ndërsa lotët i rritnin në fytyrë. I kam dhënë kaq shumë para këtij mjeku dhe tani më thotë se nuk mund të më ndihmojë në asnjë mënyrë, u ankua ai. Ai po më jep një adresë e një specialist tjetër, por dyshoj se edhe ata do të jenë në gjendje të më ndihmojnë. Dhe unë do të shkoj te mjeku nesër. Burri u ngjit në urë, duke vështruar hapësirën e errët të lumit, i humbur në mendime. Një ide shqetësuese i kaloi në mendje. Ndoshta duhet të mbytej vetë. Ai mendoi se si lumi i thellë mund të zhdukte të gjitha problemet e tij. Megjithatë, pas rishqyrtimit, ai e hoqi këtë mendim nga koka. Jo, nuk do të mbytem vetë. Kam ftohtë dhe macja ime duhet të ushqehet. Duhet të shkoj në shtëpi, përfundoi ai. Ai vazhdoi për tejurës kur papritmas vuri re një grua shumë të re që qëndronte aty, duke mbajtur një çantë shpine me një fëmijë të vogël të lidhur në gjoks. Dhe ajo ishte fiksuar në ujin poshtë. Për të merrin e tij, ajo u ngjit në parmakët e urës, duke u pozicionuar në shiritin e sipërm dhe duke shtrirë krahët gjerësisht. Pa u menduar, Nola nxitoi në ndihmë të saj. Ai arriti ta kapte belin e saj duke e tërhequr drejt vetes, dhe së bashku rrëzuan në trotuarin me pluhur poshtë. Fëmia filloi të qajë. Tingulli përshkroi ajrin. Nola tani plotësisht vigjilent mbërtiti. Ai e çmendur. Për abin e tij, vajza ja ktheu. Çfarë do të thuash? Pse po ndërhyjnë atje ku nuk të takon? Nola mori fëmijën që qante, duke ndjerë një bindje të fortë se ishte shumë herët që gruaja dhe fëmia të kishin një fat tragjik. Çohu dhe shkon në shtëpi të burri apo nëna, tek të afërmit e tu. Tha ai duke ndjerë mungesën e atyre lidhjeve familjare në jetën e tij. Unë nuk kam shtëpi. Nuk kam burr, nuk kam nën, nuk kam njerëj. U përgjigjë ajo me zërin e saj të mbushur me mërzi. Nola ne ndihmoi të ngrihej në këmbë duke kapur atë dhe fëmijën. Eja me mua, ju lut ai. Unë nuk do të shkoj asku me ju. Po sigur të jeni ndonjë manjak? Ajo hezitoi. Nola ne tërhoqi butësisht nga dora e saj duke këmbgulur. Ishte gati të mbyteshe, por ke frikë të shkosh me një manjak të paramenduar? Eja me mua. Ata ecën në rrugët e qytetit natën, të shoqëruar nga klithmat e pandërprerura të fëmijës. Përfundimisht Nola nuk mundi më të duronte dhe pyeti. Pse qan gjatë gjithë kohës? Gruaja i shtrëngoi fort fëmijën në gjoks dhe u përgjigj. Ai ndoshta është i uritur. Nola sugjeroi. Atëherë le t'i japim pak qumësh. Nuk kam qumësh. Më është ndaluar për shkak të stresit dhe nuk kam para për ushqim për fëmijë. Rrëfeu ajo. I acaruar Nola tha. Duket se ju mungon edhe sensi i shëndosh. Teksa kalonin pra një dyqani ushqimor natën vonë. Arkëtari dhe roja e sigurisë i panë me dyshim. Megjithatë Nola kapi me vendosmëri një shport dhe bëri shenjë vajzës që ta ndiqte. Ecim, tha ai vendosur për të siguruar ushqim fëmijës. Ai u drejtua shitësës dhe pyeti: "Ku mund të gjej ushqim për fëmijë?" Ajo tregoi gishtin duke treguar vendodhjen. Ata ju ofruan korridorin të caktuar dhe Nola na udhëzoi gruan. Merr çfarë të duhet. Vajza zgjodhi një pako dhe ja dha. Nola ne inkurajoi atë. Merr më shumë, merr aq sa të duhet. Ai priti me durim dërsa ajo vendoste sende shtesë në shport dhe më pas pyeti: "Çfarë do tjetër?" Një buzëqeshje zbukuroi fytyrën ndërsa ajo përgjigj: "Pelena." Më tej ajo pyeti: "A mund të marrte disa peceta të lagura?" Të cilës Nola i përgjigj pozitivisht. Duke iu ofruar arkës, Nola pagoi blerjet duke përdorur kartën e tij. Ata arritën në shtëpi dhe u futën në banesë. Gruaja hodhi një vështirë prapa, duke tundur kokën me habi. Dërsa Nola hoqi këpucat dhe u drejtua drejt frigoriferit. Ai mori peshkun dhe ja hodhi macës që i afroi me padurim. Pastaj nxori lëngun dhe filloi të pinte me etje. Më pas Nola i ofrua gruas dhe i drejtoi gishtin duke treguar:
ti do ta kalosh natën në këtë dhomë, ndërsa unë do të shkoj në shtratë. Ai vazhdoi në një dhomë tjetër, daloi dhe ju drejtuai vajzës. Si e ke emrin? Nola pyeti. Katerina, u përgjigjë ajo. Unë quhem Nola, u prezantua ai. Katerina vazhdoi në kuzhinë, tezi sobën me gaz dhe vendosi një tenxhere me ujë që të vlonte. Ajo mendoi, duke sikur ai nuk është një maniak. Oh, unë jam kaq budale, për pak sa nuk u mbyta. Duke njohur peshën e situatës, ajo kuptoi. Nëse ky person nuk do të kishte ndëhyr, ku do të kalonim natën unë dhe fëmia? Do të ngrinim në rrugë. Nesër, ai ndoshta do të na dëbojë gjithsesi, por të paktën sot ne mund të qëndrojmë gratë. Pasi uji vloi, ajo nxitoi në dhomën që Nolan kishte treguar. Katerina e vendosi me butësi fëmijën që qante në shtratë dhe nxori një shishe nga xhepi i çantës së shpinës. Ajo u kthye me nxitim në kuzhinë duke pastruar shishen dhe duke përgatitur formulën e foshnjës. Foshnja e konsumoi me padurim të gjithë shishen dhe gradualisht ra për të fjetur. Katerina përdori një leckë të lagur për të fshirë fytyrën e foshnjës dhe më pas i vuri me kujdes një pelen. Ajo shkoi në tualet për të freskuar para se të kthehej në kuzhinë. Papritur, dhëmbjet e urisë goditën pasi kuptoi se kishte kaluar shumë kohë që nuk ishte ngrënë. Duke hapur frigoriferin, ajo nxori një copë sallam të dymosur dhe u kënaqshme me atë. Derisa përtypte, ajo preu një fet bukë, sallam dhe djathë, duke shuar urin. Derisa uria e saj u qetësua, Katerina u bë vetëdijshme se sjellja e saj ndaj Nolanit nuk ishte qenë veçanërisht e mirë. Ajo i largoi ato mendime duke ushtrirë në shtrat pranë djalit të saj dhe menjëherë duke u futur në një gjumë të thellë. Erdhi mëngjesi. Gjatë gjithë natës Katerina u zgjua disa herë për të ushqyer djalin e saj, i cili në moshën 8 muajshe ishte gjithmonë i uritur. Ajo dëgjoi pronarin e banesës duke u ngritur natën dhe tani ai ishte zgjuar përfundimisht. Katerina u ngrit me kujdes, duke u kujdesur të mos shqetësonte djalin e saj. Ne duhet të ikim. Gjërat e mira nuk mund të zgjasin përgjithmonë, pranoi ajo. Nolan i bëri shenjë me kokë që të ulej në një karrike. Do të gatuaj vezë të skuqura, tha ai. Katerina shtyu butësisht nga soba duke këmbullur. Më mirë ti të ulesh. Ajo mori vezë të freskëta, kopër dhe qumësht dhe vazhdoi të gatuante një omlet. Gjatë gjithë kësaj kohe, Nola mbeti i përfshirë në bisedën e tij telefonike, duke bërë një porosi dhe duke u përfshirë në debate të ashpra me dikë. Katerinës ju duk se burri nuk e vuri re fare praninë e saj. Konsumoi vaktin e tij, piu kafe dhe më në fund u ngrit nga tavolina. Gruaja u tensionua, ngriu në pritje, duke pritur që ai të jepte lajmin për dëbimin e tyre. Katerina më dëgjoi me vëmendje. Unë po shkoj një javë në një udhëtim pune. E rëndësishme është të ushqesh macen. Mos hyr te zyra ime. Mos mbroni të përdorni dhomat e tjera sipas dëshirës tuaj, udhëzoi ai. Papritur nga dhoma gjumit, i hoi një klizmë. Katerina u ngrit me shpejtësi nga karrigja e saj dhe shikoi burrin duke kërkuar udhëzim. Ai tundi me kokë në drejtim të saj duke i bërë shenjë që të shkonte. 5 minuta më vonë, ai u kthye me fëmijën në krah dhe një pirg me para mbeti në tavolinë. Nolan bëri me shenjë drejt parave, duke treguar se ajo kishte fonde të mjaftueshme për tërë javën. Ai bëri një hap drejt derës, kur be pas foshnja, zgjati krah drejt tij dhe shqiptoi diçka që ngjante fjalës baba. Nolan duhet ta kishte imagjinuar këtë moment, por për disa arsye, zemra e tij ndjeu dhimbje thellë sepse dinte se nuk do të përjetonte kurrë të qenit baba. Papritur ai tha me vete: "Katerina, a mund ta mbaj në krah?" Ajo i dha atij fëmijën dhe një buzëqeshje më njëherëshme ndriçoi fytyrën e saj. "A keni mbajtur ndonjëherë një fëmijë më parë?" pyeti ajo. "Jo," u përgjigjë ai. Fëmia lëshoi tingull gëzimi, duke tundur krahët dhe duke manitur Nolanin me mrekullim përpara tij. Megjithatë, një jetë trishtimi ra në fytyrën e tij dhe ai ia ktheu fëmijën nënës së tij. "Unë kurrë nuk do të kem një djalë," mërmëriti ai dhe u largua. Kaloi një javë tërë dhe Nolan mori rrugën për në shtëpi. Ajmi dëshpëruesi mjekut i qëndronte ende në mendje, duke informuar se nuk do të kishte kurrë fëmijë për shkak të infertilitetit. Ai ndjeu një ndjenjë neverie dhe mendoi: "Pse më duhen kaq shumë para? Një apartament me 4 dhoma dhe një makinë e madhe. Një burr duhet të fitojë para për familjen e tij." Me një pamje të zymta i hyri në banesën e tij. Prabin e tij mjedisi ishte shumë i pastër, duke rrezatuar gjithandej. Një buzëqeshje fajtore u shfaq në fytyrën e Katerinës. Imazhet e duarve të fëmijëve shkëlqenin në mendjen e Nolanit, duke i bërë jehon fjalës baba. I pushtuar nga emocionet, ai hodhi çantën dhe duart i zgjati drejt foshnjës. Disa vjet më vonë, Katerina dhe Nolan u martuan. Nolan e përkëdhelte fëmijën me gjithë zemër dhe rriti si të veti. Doli se prindërit e Katerinës kishin vdekur prej kohësh dhe babai i papërgjeshëm i foshnjës i kishte braktisur në fazat e hershme të shtatzanisë.
Katerina gjeti veten të humbur dhe të pasigurt se si të arriste fëmijën e vetme. Megjithatë, gjithçka ndryshoi pas asaj mbrëmje fatale, kur ajo u takua me Nolan. Kështu, një takim i rastësishëm bashkoi dy individ të rënuar nga fatkeqësia, duke çuar ata të zbulojnë lumturinë dhe dashurinë në krahët e njëri-tjetrit. E pra miq, si do të veproniti ju po të ndodheshit në vendin e Nolanit dhe të Katerinës? Ndani me ne mendimet tuaja dhe mos harroni të bëni subscribe kanalin ton. Ju faleminderit.